përsërisnim edhe një herë renditjen, 72 janë në Tiranë, 8 në Durrës, 4 nga Lushnja, 2 qytetarë nga Elbasani, 12 nga Fieri, Rogozhina me 2 qytetarë, Kavaja 4, Korça 9 qytetarë, Vlora 4, Shkodra 2, Lezhë 1, Berati 1 dhe Hasi 2 qytetarë që rezultojnë me COVID-19. Kjo është situata, ajo që ka bën përshtypje është rritja e menjëhershme e situatës së të prekurve në Korçë. 9 qytetarë kanë rezultuar me COVID-19 pozitiv. Shkojmë më herë në Korçë në këtë moment tek Ledjona Xheladina. Ledjona, të përshëndes. Ju le të përshëndes edhe unë. Duket si e papritur, si e pabesueshme Korça që deri para pak ditësh ishte krejtësisht e qetë, tash më papritur shkon në 9 numri të infektuarve. Çfarë informacione shkem? Ka qenë 3 numri i të konfirmuarve me COVID-19 fillimisht, pra bëj fjalë për 2 të moshuar, çift të moshuarish dhe një 33 vjeçar. Ndërkohë që unë kam qëndruar në kontakt me drejtues të shëndetit publik, gjithashtu edhe me familjarët të cilët mund të kishin simptoma të prekurve. Ka qenë pikërisht të burime jo zyrtare, e thonë, këtoj që bëhet fjalë ku ështëuar edhe 6 të tjerë numri të prekurve në qytetin e Korçës, thuhet se bëhet fjalë për familjar, pra të afër të 3 të prekurve të parë, pra që janë shfaqur në jug dindja. Çifti të moshuarve të cilë ndodhen aktualisht në infektivin në Tiranë, gjendja e tyre paraqitet e rënduar, ndërkohë që thuhet se janë pikërisht 3 të afërmit e tyre të cilët tashmë janë konfirmuar me COVID-19. Fillimisht ISHP ka bërë monitorimin e personave të cilët kanë pasur kontakt me 3 të infektuarit dhe më pas janë shtuar analizave dhe familjarët. Konkretisht burimet të cilat jo zyrtare sigurisht thonë se bëhet fjalë për djalin e 2 të moshuarve, nusën e tyre si dhe nipi, të cilët të tashmë, ashtu si kurse ka dalë dhe në një njoftim zyrtar, Ministria ka konfirmuar rase të shtuara në qytetin e Korçës. Ndërkohë, çfarë masash po merren, çfarë informacione shke, çfarë masash po merren në Korçë për disinfektimin e ambienteve, gjetjen, gjurmimin e kontakteve, izolimin e tyre, si po veprohet? Ka një protokoll në fakt për këtë, por varet gjithmonë nga gjurmimi. Vion monitorimi dhe gjurmimi personave të cilët kanë patur kontakt përsa i përket të infektuarve. Konkretisht, bëhet fjalë për 33 vjeçarin i cili ka qenë në një nga lokalet më të njohura në qytetin e Korçës, sigurisht që kontaktet me njerëz të tjerë kanë qenë të shumta. Aty është përqendruar edhe ISHP i cili po monitoron dhe gjurmon edhe personat e tjerë të cilët mund të kenë patur kontakt. Fillimisht është bërë vetë izolimi i familjarëve dhe personave të shoqërisë së ngushtë për të parë nëse kanë simptoma apo jo, deri në këtë moment nuk janë paraqitur simptoma nga personat e afër që ai ka pasur kontakt. Ditët e fundit 33 vjeçari e merrte mjekimin pra në kushte shtëpie, është nështruar edhe infermieri i cili shkonte dhe jepte ndihmën mjekësore në banesën e 33 vjeçarit, që nështruar analizës e cili ka rezultuar negativ. Ledjona, të falenderoj. Faleminderit për këtë raportim. Korça pra është shtuar me plot 6 pacient të tjerë me COVID-19 hartës së infeksioneve. 9 janë në total. Në Korçë 3 ishin identifikuar, që më parë 6 janë shtuar në 24 orëshin e fundit. Kujtoj edhe njerë që situata është duke u rënduar, bilanci po rëndohet, janë 123 të prekurit deri më tani në vendin tonë, janë kryer 74 testime, në 24 orët e fundit kemi 19 raste të reja, ka shkuar në 5 numri i viktimave, 57 janë qytetarët të cilët marrin ndim në spitalin infektiv në kryeqytet, 2 prej të cilve janë në terapi intensive, pjesa tjetër paraqitet në gjendje disi më të stabilizuar në pavion. Kjo është situata, ndërkohë që do doja të përsërisja edhe njerë hartën e infektimit në vendin tonë, 72 qytetarja në Tiranë, 8 në Durrës, 4 në Lushnja, 2 në Elbasan, 12 në Fier, 2 në Rogozhin, 4 raste në Kavaj, 9 raste në Korçë, 4 qytetarja në Vlorë, 2 qytetarë në Shkodër,
një qytetare në Lezhë, një në Berat dhe dy në Has. Kjo është në situata deri më tani, sikurse edhe ishte paralajmëruar nga mjekët, pritej që kjo javë dhe javë e ardhshme të nxjerrin në pa edhe rastet e vërteta të prekurve, sepse maturohen ditët, sidomos për ata që janë kthyer nga Italia dhe për kontaktet e tyre gjithmonë për ata që janë të prekur. Kujtojmë se rasti i ndrimit jetës, rasti 5, ishte një 49 vjeçar, vuante nga diabeti. Në fakt, ka qenë për 13 ditë i shtruar në spitalin infektiv, aty ku ka marrë mjekimin dhe kujdesin e mjekve. Ka një lajm të mirë, sepse janë 10 të shëruarit pas testeve konfirmuese deri tani, dhe ky padyshim që është një lajm i mirë, që të paktën 10 nga të prekurit me COVID-19 janë shëruar plotësisht tashmë. Natyrisht do të vazhdojnë të qëndrojnë në kushtet e karantinës për të paktën edhe 2 javë të tjera, dhe më pas i bëhet edhe testi përfundimtar që të mund të vazhdojnë jetën normalisht. Kjo është situata për ditën e sotme. Kujtoj edhe njërë zgjerimin e hartës së vatrave të infekcionit me Hasin, me Beratin, me Lezhën, gjithashtu.